11 ishte numri pikave të planifikuara në rendin e ditës në mbledhjen e radhës së Këshillit Bashkiak që u zhvillua këtë të hënë. Projekt vendimi numër 4, I cili mori dakordsinë e anëtarve, ndryshoi vendimin e Këshillit Bashkiak numër 123 datës 24/12/2020 për miratimin e buxhetit të Bashkisë Durrës për vitin 2021, si dhe projekt buxhetin afatmesëm të Bashkisë Durrës për vitet 2021-2023. Me këtë ndryshim, ju hap rruga studim projektimit për rikonstruksionin e Pallatit të Sportit Ramazan Njala me një vlerë prej 9 milion lekësh. Fillimisht ky fond ishte përcaktuar për studim projektimin e rrugës Gjelbrimi dhe Azemajdari 4 milion lekë, ndërsa pjesa tjetër prej 5 milion lekësh për realizimin e veprave të artit në rotondat e qytetit. Pas miratimit gjatë mbledhjes së sotme të Këshillit Bashkiak, 9 milion lekë I kalojnë studim projektimit për rikonstruksionin e Pallatit të Sportit Ramazan Njala. Pa u zhvilluar zona, ne nuk gabim lejnë ndërtimi, pasi nuk identifikohet.